Michael Granoff është presidenti i bordit të Fondit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, një korporate e krijuar nga qeveria amerikane afro 19 vjet më parë për të nxitur sektorin e biznesit privat në Shqipëri. Michael Granoff është emëruar nga presidenti Bill Clinton në vitin 1995, viti krijimit të fondit me një kapital fillestar prej 30 milion dollarësh. Fondi Shqiptaro-Amerikan ka investuar në rreth 40 kompani shqiptare duke rritur ndjeshëm asetet fillestare. Ndër investimet më të njohura janë krijimi i Bankës Amerikane në Shqipëri, bashkëinvestim në aeroportin Nën Tereza, në projektin e prodhimit të kartave dhe pasaportave biometrike dhe në një numër biznesesh në bashkëpunim me kompani vendase të fuqishme. Fondi Shqiptaro-Amerikan menaxhon aktualisht një portofol me rreth 200 milion dollar. Ai konsiderohet një histori e suksesshme biznesi në Shqipëri. Michael Granoff është themelues dhe drejtuesi një fondi investimesh private në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një vlerë prej 8 miliard dollarësh. Ai është nderuar me urdhrin Nën Tereza dhe me urdhrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët nderuar teleshikues, edhe sonte mbrëma si çdo të martë në emisionin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili. Materiali që na parapriu ju njohu me një CV të shkurtër të të ftuarit të mbrëmjes së sotme. Ai është Michael Granoff, president i bordit të Fondit Shqiptar-Amerikan. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Granoff. Faleminderit që pranuat ftesën tonë për emisionin Studio e Hapur. Thank you for having me. Faleminderit që më keni. Në fakt, ju vini shpesh në Shqipëri, zhvilloni vizita periodike, të paktën që nga viti 1995, nëse nuk gaboj apo jo. Le ta fillojmë të bisedë duke ju pyetur, është një vizitë radhës apo ka diçka ndryshe ardhja juaj këtë radhë në Shqipëri? You're right, I've been coming to Albania since 1995. Është vërtet, kam vizituar Shqipërinë nga My visit actually 1995. today, Vizita I ime began këtë my radhë në visit in Shqipëri Kosovo actually a couple of filloi days në ago Kosovë. to speak at the Isha para 2 graduation ditësh, of the American sepse University of më kishin Kosovo zgjedhur si And lektorin then I came për yesterday hapjen to e Albania 10 vjetorit festimeve to të review where Universitetit our Amerikan të projects are Kosovës. and to Dhe nuk meet mund with të rija people pa in ardhur në government Shqipëri and për in të parë se business si po shkojnë to projektet see tona, if we can push për our të progress takuar me forward. politikë bërësit në Shqipëri dhe për të parë se si po shkojnë projektet tona këtu. Atëherë fillojmë me projektet tuaja dhe më pas me gjithçka tjetër. Si po shkojnë projektet tuaja? In general, the projects are going quite well. Projektet tona janë duke shkuar shumë mirë. The projects of the fund, that is the business investments that we've made, are quite mature and are progressing in that way. Dhe janë duke ecur në The drejtimin e activities of dur. the foundation in some ways Kurse are just beginning. aktivitetet e And so fondacionit there sapo we're kanë just filluar beginning to dhe build up our activities, kemi grow them, filluar t'i and ndërtojmë expand ato, them. t'i ngrejmë dhe t'i zgjerojmë. Qëndrojmë tek fondi. Na përshkruajnë disa prej investimeve tuaja kryesore, ato që konsideroni sot më të rëndësishmet. So first, if you step back, we received $30 million of U.S. taxpayer money in 1995. And we began investing then. Dhe kemi filluar të investojmë ato. As of today, we have created Sot kemi value krijuar një vlerë of probably over $200 million, mbi 200 milion dollar me këto para. making the fund probably Duke the most bërë successful fondin of any of the ndoshta enterprise funds that were fondin e created investimit at the end of më të communism. suksesshëm që qeveria amerikane ka krijuar pas rënies komunizmit. If you look at investments that have been particularly Nëse successful, shikoni not just investimet by të their cilat kanë return, qenë të suksesshme but jo by the thjesht nga change lekët they've që been kemi able bërë, to por nga catalyze and ndryshimin create in që Albania, kemi krijuar në there are a Shqipëri. couple of, I think, important ones Mund të that are good përmendim disa examples. prej tyre që janë shembuj të mrekullueshëm. One of our earliest investments was to create the American Bank of Më të Albania. hershme ka qenë krijimi I Bankës Amerikane të Not Shqipërisë. only did that turn out to be a good Dhe jo vetëm investment, që ai doli një but we investim really shumë I mirë, helped to transform the por banking mbi të sector gjitha in ne ishim Albania. në gjendje të transformonim We sektorin actually bankar në helped the Shqipëri. central bank to create a Ndihmuam Bankën regulatory Qendrore scheme në atë kohë për të krijuar to make the një overall strukturë banking sector rregulluese për more të gjithë stable sektorin bankar, and që ata ta larger, bënin më të and to be qëndrueshëm, able më të to madh offer more dhe për të ofruar investment products and financial products më shumë produkte to average citizens. financiare apo investuese në Shqipëri. More recently,
We have an investment in a company called Aliat, which Më së actually fundmi ne kemi një produces the investim në passports, Aliat, biometric për shembull, passports and ID cards for jemi Albanians. në prodhimin e pasaporteve And here biometrike. again, not only has it Dhe been këtu a përsëri, successful jo investment, vetëm që për ne ishte një but investim I i think we suksesshëm, really made a contribution por to free and fair mbi të elections gjitha ndikuan për zgjedhje më të mira në and vendin tuaj to visa liberalization dhe ndikuan për heqjen e and vizave, për ultimately, I liberalizimin e think, vizave towards në Shqipëri. EU integration. Si ndikuat? How did you influence by this project? Well, if you look at ID cards, Nëse shikoni kartat e ID cards identitetit created a tuaja, situation where you ishte një couldn't pretend situatë you were somebody else. ku ju couldn't nuk vote verifikonit do të se You kush couldn't ishit. pretend you were anyone else Pra voting. me kartat e identitetit And so tashmë people qytetarët u had more identifikuan, confidence in ishin how kusht the ligjor election për të system zhvilluar worked, për të zhvilluar how the zgjedhjet në votes were 2009 ultimately counted, dhe të gjitha këto and ndikuan në ultimately një that proces ligjor contributed to a sense that elektoral the më të elections mirë were free and fair. dhe në të gjitha raportet që unë kam parë, Concluded that the elections were free and fair. kartat e identitetit And Albanian përmenden citizens si concluded një nga that they were free produktet and fair. më të So if you suksesshme look të at këtij procesi. the key to these Pra në investments, qoftë se I think, shikoni was to kyçin try e to këtyre do investimeve, good and do është që well. kemi bërë mirë Do well në from an kuptimin investment financiar, point of view, and do good in por terms kemi of bërë mirë contributing gjithashtu edhe në kuptimin e development of the country kontributit in a që ne positive kemi way. bërë për zhvillimin e vendit në mënyrë pozitive. Pra, ju thoni, jo vetëm duam të investojmë dhe të jemi të suksesshëm, por kemi edhe synime të mira, kemi synime zhvillimi në Shqipëri, apo jo. Ja, dhe pyetja ime është, a ka lidhje suksesi juaj me faktin që keni arritur gjithmonë të siguroni edhe mbështetje qeverive të çfarëdo lloj krahu dhe të çfarëdo lloj ngjyre që kanë qenë në Shqipëri? Dhe si e keni arritur këtë? It's a very interesting question because at the Pyetja është beginning shumë there were interesante, probably sepse 8 or 9 enterprise funds created kanë qenë gjithsej në in mos all of the gaboj formerly rreth 9 communist countries in Europe. fonde të tilla të krijuara nga qeveria amerikane në gjithë ish vendet komuniste. So many other groups were facing the same kinds of challenges. Shumë fonde kanë pasur të njëjtat probleme. Having a small country like Albania, Në një vend të vogël si Shqipëria, almost everything you wanted to do somehow touched government. çdo gjë që ne dëshironim të bënim në një mënyrë ose në një tjetër prekte On qeverinë. your own and Pra, never have any nuk contact kishim with në them. rastin kur So we gjenim një realized model early dhe on donim të that investonim. we need to have a partnership Kështu që në fillim e kemi kuptuar që Not a zgjedhja më e mirë partnership ishte që with të any kishim particular partneritet government, me qeverinë. but partnership Dhe këtu with nuk bëhet fjalë government për in një general. qeveri të caktuar, por bëhet fjalë për një parim, për një qasje që bashkëpunimi me qeverinë ishte i domosdoshëm. Pra ju afruam qeverive me një hipotezë të thjeshtë. Ishte interesi më i mirë i vendit, thamë ne, menduam, dhe secila qeveri për hir të vërtetës ka pasur interesin më të mirë për të na mbështetur dhe pothuajse ka pas asnjë interes që të mos na mbështeste. E njëjta gjë ka qenë dhe për çdo opozitë shqiptare. Ata kanë kuptuar shumë mirë që ne ofrojmë vetëm qëllime dhe programe të mira dhe asnjë arsye për të na kundërshtuar në atë që bëjmë. Tani, në gjithë këtë kohë, kjo është kryer në një nga mjetet tona më të fuqishme të bërit biznes dhe aktivitet në Shqipëri. Pra, qeveritë dhe opozitat e kanë përfshirë dhe jo kundërshtuar. Politika është sport i vështirë në këtë vend. Çdo qeveri na ka mbështetur. E kemi provuar që t'i kultivojmë këto marrëdhënie, që të punojmë me qeveritë në mënyrë shumë të respektueshme për të garantuar rezultatet që të dyja palët duan të shohin. Pra, partneriteti me politikën, qofshin këto qeverit apo qofshin këto opozitat, ka qenë çelësi i suksesit të fondit? I do think that the partnership that we've been able to mendoj create që with successive partneriteti që ne governments in kemi krijuar me Albania has been a qeveritë crucial ndryshme në part of our Shqipëri success. ka qenë një nga And if you compare kushtet what we've been kryesore able për to suksesin do ton in Albania with what was done in other Shqipëri. countries, Sepse and ajo try çka to kemi në bërë contrast Shqipëri it, I krahasuar think me one vende të of the tjera key differentiating tregon që factors has një nga been exactly çelësat this e relationship. suksesit ka qenë marrëdhënia jonë e suksesshme me qeveritë ndryshme në Shqipëri. And I think it's not
Dhe jo vetëm që ka qenë përcaktuese për suksesin ton, historikisht, por është pjesë e rëndësishme e asaj që ne duam të bëjmë në të ardhmen në Shqipëri me fondacionin. Sepse mund të argumentojmë që bashkëpunimi që ne kërkojmë për fondacionin në mënyrë të veçantë, kërkon që kjo marrëdhënie të jetë edhe më e thellë se sa në të shkuar. Përpara se të flasim për fondacionin dhe të ardhmen, pasi është fondacioni që i takon ardhmes dhe me sa duket fondit edhe paget do t'i takoj së shkuarës, duhet të dija, deri tani, cilat kanë qenë kriteret e përzgjedhjes për investimet që ju keni bërë dhe jeni penduar për ndonjërin, sepse deri tani na folë vetëm për ato të suksesshme? Ose të paktën ka patur një sektor ku mendoni që sot duhet kishit investuar më shumë? So, clearly in life, not all of your children can be above average. Natyrisht, jo të gjithë fëmijët tuaj në familje mund të jenë mbi mesatare. Pa diskutim, kemi pasur projekte të cilat nuk kanë shkuar si donim ne, dhe ashtu si në jetë, më shumë mëson nga dështimet se sa nga sukseset. Pra, kemi bërë shumë investime në këto 19 vjetë, dhe kemi mësuar shumë nga ata që nuk na kanë shkuar si që donim ne. Dhe një nga gjërat që kemi mësuar është që funksionoka aty ku ne kemi sjell një investim ku ka pasur një nivel kompleksiteti apo një nevojë teknike që e bënte kontributin ton të veçantë, aty ku ne mund të silnim njerëzit së bashku, aty ku qeveria kishte nevojë për risi teknologjike, pra për të bërë investime të cilat për ndryshe nuk mund të ndodhin. Nëse shikoni aeroportin, për shembull, në Tereza, ky është një investim i rëndësishëm i yni, por nuk e bënim dot vetëm. Ne ishim katalizatorët, sollëm një nga kompanitë më të mira në botë, Hochtief, gjermanët, morëm kompani vendase ndërtimi, të cilat ndihmuan, bashkëpunuan me qeverinë në mënyrë të jashtëzakonshme, sollëm investitorë tjerë financiar dhe rezultati është ai që sot Shqipëria ka një aeroport të nivelit botëror. Pra, këtë lloj roli ne kemi pasur për zemër dhe jemi munduar që të garantojmë që ajo çka ne bëjmë të ktheheshin në çelësa të suksesit për të ardhmen. Projektet që kanë pasur elemente të tilla kanë qenë suksesshëm. Çfarë do të thotë të bësh biznes në Shqipëri? Well, in some ways, we all think we're unique, and we all think Shiko, our situation ne is mendojmë different from anywhere gjithmonë që ne jemi më të veçantë në botë. Dhe kjo është natyrë njerëzore. Dhe të vish të bësh në biznes në Shqipëri, reagimi i parë që dëgjon është që të bësh biznes në Shqipëri është shumë më vështirë se në çdo vend tjetër të botës. Realiteti është në shumicën e rasteve të bësh biznes në vështirë, për ne ka qenë si të bëje biznes në çdo vend tjetër. Që do të thotë, duhet të bësh detyrat e shtëpisë mirë, duhet të bësh një analizë financiare të ndër mirë, duhet të përqendrohesh mirë në menaxhimin e investimeve tua, duhet të ekzekutosh mirë dhe ka një rregull në biznes që nuk mund të menaxhosh atë që ti nuk e mat dot. Pra ne kemi kërkuar gjithmonë të matsim suksesin tonë. Pra, unë besoj që këto janë të normale për çdo ambient kudo në botë. Tani natyrisht Shqipëria është një vend në zhvillim e sipër. Kur kam ardhur në 95-ën, Shqipëria ka qenë shumë ndryshe, e pa zhvilluar, shumë ndryshe nga vendet e zhvilluara, dhe natyrisht ne na ngeli shumë për të bërë. Na duhej shumë të arsimonim ose të trajnoni veten tonë. Na duhesh një struktura ligjore më të mira, sepse nuk ekzistonin fare në ato kohë. Nuk ka pasur ndonjë grup të talentuar të madh që ne mund ta merrnim. Dhe një nga përpjekjet tona ka qenë për të krijuar profesionistë të talentuar që drejtonin investimet tona. Tani, çështjet e Shqipërisë si korrupsioni, rregulli i ligjit, ndershmëria, natyrisht ne nuk mund të ndryshonim botën, apo vendin brenda një nate. Por mund na tregoni si ja keni dalë me korrupsionin dhe problemet e drejtësisë. Këto janë dy probleme më të mëdha në Shqipëri dhe dy probleme që afektojnë në mënyrë drejt për drejt çdo që bën biznes apo jo.
We have been affected, of course. I don't think anybody... Natyrisht që ne jemi ndikuar prej tyre. Është e pamundur që të mos përballesh me to kur bën biznes. Dhe ne munduar të bëjmë dy gjëra. E para që jemi munduar të sigurohemi që të investojmë në fusha të cilat pak a shumë ofronin një farë mbrojtje nga korrupsioni. Për shembull, që të hynim në sistemin bankar, i cili ishte shumë i rregulluar, ose sigurimet, ku jemi me Sigalin, nuk janë aq të lehta për të pasur korrupsion në atë nivel që ju e përmendni, ose në atë kuptim që ju e përmendni. Nga ana tjetër, donim shumë që të ndihmonim vendin dhe qeverinë dhe të inkurajonim ato që të krijonin ligje të mira, të krijonin struktura të mira ligjore që të mbronin investimet, investitorët dhe të inkurajonin ata duke ndjekur shembullin ton për të luftuar korrupsionin. Pra, kemi njohur realitetin shumë në mënyrë granulare, por nuk kemi pushuar së provuari që të përmirësojmë këtë strukturë ligjore. Pra, jeni afektuar në korrupsioni, keni pasur raste me cilat jeni përballur, mund të na tregoni diçka edhe mund të bëni një krahasim midis qeverive të majta djathta, pasi kjo do të ishte më e thjeshtë në mënyrë krahasuese. Kush ka tentuar më shumë? Shpresoj në një përgjigje të njeriut biznesit, jo diplomati. Je kuptoj shumë mirë pyetjen. Duke u kthyer komentit tim që vendet janë më shumë të ngjashme se sa të ndryshme, korrupsioni është çështje në Shqipëri, korrupsioni është sëmundje në çdo vend të botës. Edhe në vendet e zhvilluara sot është një nga problemet më të mëdha. Pra, është një problem të cilin ne njohim dhe që ekziston në të gjithë botën. Dhe nëse do të shikosh se çfarë përpiqet të bëjë banka botërore, dhe ajo merret me çdo vend të botës, korrupsioni është gjithmonë në top listën e 3 gjërave që ata vazhdojnë të luftojnë. Pra, gjëja e parë duhet ta kuptojmë mirë këtë fenomen. Pra, është një epidemi e cila ka pushtuar në një farë mënyrë gjithë botën me efektet e saj të tmerrshme. Ne jemi përpjekur që të inkurajojmë të gjitha qeveritë që të përballen me të dhe të mos e shmangin. Dhe ne do të vazhdojmë ta bëjmë edhe në të ardhmen, sepse nuk është problem edhe njëherë që do të zhduket me magji në Shqipëri, por është një problem me të cilin qeveritë do të vazhdojnë përballen dhe ne do të vazhdojmë përballemi sepse cënon mbi të gjitha integritetin e investimeve të huaja apo vendeve dhe nëse kjo ndodh, atëherë demokracia në këto vende do rrezikohet shumë. Në fakt ishte një përgjigje diplomatike, të tilla kam lexuar edhe në disa intervista tuaja ku ju mundoni të zbusni problemet shqiptare duke thënë që janë probleme që gjenden në të gjithë botën. Në fakt 20 vjeçari i fundit në Shqipëri ka qenë 20 vjeçari i vështirë në këtë kuptim apo jo? Well, I think if you looked at the past 20 years of history in Albania. Shikoni, nëse shikoni 20 vitet e fundit të Shqipërisë. It's probably fair to say. Ndoshta është ndershme të themi, ka një shprehje në anglisht që thotë mund ta shohësh gotën gjysmë plot apo gjysmë bosh. And I think that's fair in this circumstance. Dhe në rrethanat tona është ndershme që ta bësh këtë. Albania has faced a series of challenges and issues. Është përballur me sfida të forta. Qoftë nga pikpamja ekonomike, qoftë nga pikpamja politike. Nuk ka qenë thjesht për Shqipërinë. Dhe pa diskutim ju keni gjithë drejtën të thoni që duhet shumë progres në vendin tonë. Nga ana tjetër, ju lutem vetëm shkoni pas në kohë dhe mendoni Shqipërinë e 95-s, kur unë kam ardhur për herë të parë dhe mendoni si ka qenë. Nuk besoj se kundërshtoni faktin që jeta sot e shqiptarëve e krahasuar me 95-ën është e pakrahasueshme. Pra progresi është i jashtëzakonshëm. Zhvillimi ekonomik ka qenë gjithmonë në ngritje dhe ka prekur mbi të gjitha cilësinë e jetës së shumë qytetarëve. Unë si jashtëm, si huaj, e shoh këtë në historinë e 20 viteve. Pra, unë besoj që ju duhet jeni krenar për ato që keni bërë dhe më pak të mërzitur për ato që nuk e keni arritur të bëni. Ndoshta për ne është e pa evitueshme dhe ndoshta është edhe një e mirë kjo që kërkojmë gjithmonë më tepër, por do doja dija nga ju me këtë
vështrim që keni duke i parë problemet tona nga jashtë, pasi ne nga brenda e i shohim ndoshta ndryshe. Cili është problemi më i madh sot, sipas mendimit tuaj, që ka Shqipëria? I think what Albania needs to do is to create an opportunity for citizens to realize their potential. This is the challenge. Një mundësi për qytetarët e vetë që ata të kuptojnë potencialin që ata kanë përpara tyre. The role of government in a way, roli i qeverive, roli i institucioneve duhet që ata të bëjnë të mundur të nxisin aspiratat e qytetarëve të vetë. Qëndrueshmërinë, barazinë, sigurinë. Duhet t'i krijojnë mundësi qytetarëve të tyre që ata ta shpalosin potencialin që kanë. Është një sfidë e qeverisë shqiptare, është sfidë e qeverisë amerikane, Shtetet e Bashkuara. Dhe besoj është ndershme të themi që qeveritë gjithmonë mund të bëjnë një punë më të mirë se kaq. Më thoni një qeveri në të cilën njerëzit mendojnë që ka bërë maksimumin e vet. Unë besoj që njerëzit gjithmonë bëjnë më mirë se qeveritë. Dhe qeveritë duhet gjithmonë të bëjnë një punë më të mirë për t'i dhënë mundësi qytetarëve të tyre të shpalosin potencialet që kanë. Për kohë është pozicionojmë statusin e vendit kandidat, ju ndiqni zhvillimet në Shqipëri, jam e bindur që keni ndjekur edhe këtë linjë. E konsideroni përgjegjësitë politikës faktin që Bashkimi Evropian na sheh ende me dyshim? This is obviously an area that I'm not an expert in. Kjo është një nga fushat ku nuk jam ekspert. Me që më pyetët që parë, kështu që as nuk jam europian dhe as nuk jam në qeveri. Unë mendoj që procesi i integrimit ka filluar dhe ka një realitet bitë. Liberalizimi i vizave ishte ndoshta hapi i parë konkret drejt integrimit europian, pra unë besoj që ka një rrugë e cila ka filluar tashmë. Unë besoj që është në interesin e Europës, pa diskutim që Shqipërinë ta kenë pjesë të vetën të integruar, dhe unë besoj që është interesi i Shqipërisë që të jetë pjesë e Europës. Pra kush është përgjegjës që ky boshlik të mbutet? Unë besoj që Komiteti Evropian ka përgjegjësinë e vet, sepse i takon që ta konsiderojë Shqipërinë në mënyrë të ndershme, në mënyrë të hapur dhe direkte, dhe duhet se s'bën që ta inkurajojë integrimin e Shqipërisë. Pra e besoj shumë që Komiteti Evropian ka një përgjegjësi. Nga ana tjetër, ka një përgjegjësi konkrete nga klasa politike në Shqipëri, qoftë kjo qeveri, qoftë kjo opozitë, të gjithë, pa preshtim, që ta shikojnë integrimin evropian si një hap pozitiv dhe të bëjnë atë që duhet bërë për ta kapur atë. Dhe siç i kuptoj unë gjërat, është ndoshta nga gjërat e pakta që nuk ju ndan juve këtu në fushën politike në dy kampe. Të gjithë janë dakord për këtë. Dhe e fundit është një përgjegjësi e qytetarëve, është një përgjegjësi e bizneseve që duhet të bëjnë atë që duhet bërë për të kontribuar që ky integrim të ndodhi sa më shpejt. Pra pyetja juaj, e cila në një farë mënyre kërkon përgjegjësi ndoshta tek vetëm klasa politike, unë besoj që nuk janë vetëm ata. Janë të gjithë aktorët përgjegjës dhe kanë detyrë të tyre dhe përgjegjësi që të ndodhi. Dhe unë nuk shikoj alternativë tjetër se si mund ndodh kjo. Zgjedhjet 23 qershori sollën një qeveri të re në Shqipëri, qeverinë e koalicionit të majt, pas 8 vitesh që kanë qenë opozit. Çfarë mendoni për qeverinë? Një nga intervistat tuaja kam lexuar se keni cilësuar si mjaft të rëndësishme realizimin e ideve të tyre. Po fillojnë të realizojnë sipas jush? So first you asked me what the key to our relationship with government has been. Shiko, më pyetët që parë se kush është çelësi i suksesit të marrëdhënieve tona me qeveritë. Një nga sukseset ka qenë që të mos përfshihesh në politikë asnjëherë. So I don't have a lot of experience on the political side of things. Nuk kam shumë eksperiencë për anën politike, duhet ta them që në fillim këtë. What I can tell you is ajo çka mund t'ju them the Prime Minister has been që është që kryeministri është një mik shumë i mirë, është koleg për shumë vitesh, edhe më përpara se të bëj kryetari i Bashkisë Tiranës.
Dhe jemi duke punuar në mënyrë shumë aktive. Dhe jo thjesht me zyrën e tij, por ju them pothuajse me çdo ministër të kabinetit të vet në projekte të ndryshme. Kam më pak se 24 orë që kam ardhur në Shqipëri dhe kam takuar të paktën 2 ministra. Dhe në 24 orët e tjera do të takohem të paktën me gjysmën e kabinetit të tij për projektet që kemi. Unë duhet të them që ministrat e qeverisë së zotit Rama kanë një fillim shumë të mirë me ne, kanë një bashkëpunim që unë e vlerësoj shumë dhe unë besoj që ne mund të arrijmë shumë gjëra së bashku. Kështu që nga kjo pikpamje, nëse më pyesni se si e shoh, duke qenë që ndikon direkt në atë çka ne bëjmë në Shqipëri, unë besoj që qeveria është në hapin dhe me tempin e duhur dhe ka filluar mjaft mirë për të kërkuar për të realizuar ato që do të bëj. Pra, performanca e Edi Ramës si kryeministër për ju është pozitive deri tani në këto muaj të parë qeverisë së tij. Edhe njëherë, Eni, të lutem, në përgjithësi unë nuk e gjykoj dot atë qeverisje, pra e kam fjalën për macroeconomics apo për çështjet politikës jashtme, unë po e ngushtoj këndin e analizës sime duke thënë që ne kemi një listë, një portofol modelesh me të cilat ne jemi duke punuar me ta. Ka qenë miku yni kur ka qenë në opozit dhe është një mik po ka që mirë tani që është në pushtet si kryeministër. Do ta shoh sot pasdite dhe kemi shumë për të diskutuar për punët që jemi duke bërë. Nuk e di pse, po të googlosh në internet duket sikur emri juaj më shumë i afrohet emrit ish-kryeministrit Berisha sa i takon afinitetit njerëzor dhe politik. Është e vërtet kjo apo është vetëm tash e them mediatik? Well, the Prime Minister Berisha was in power for a while. Shiko, zoti Berisha ka qenë në pushtet për 8 vjet. Dhe pa diskutim që zhvilluam një marrëdhënie shumë të mirë me të dhe punuam po në të njëjtën mënyrë për shumë projekte. Dhe përpara tij kam punuar shumë me zotin Nama dhe të gjithë kryeministrat që kanë qenë përpara tyre. Është detyra ime që të punoj dhe të zhvilloj një marrëdhënie me kryeministrin e radhës dhe pjesë e kësaj përpjekje nuk është thjesht marrëdhënie e biznesit, por mbi të gjitha për një marrëdhënie njerëzore, sepse unë besoj te vlerat kur ata vinë ato pozicione dhe drejtojnë vendin. E kemi bërë me zotin Rama dhe kemi bërë mjaft mirë edhe me zotin Berisha. Dhe zoti Berisha, me që më pyetët, ka qenë një mbështetës i fortë i programeve tona, që nga dita e parë si kryeministër deri në ditën e fundit. Edhe atë do të takoj gjatë vizitës sime në Shqipëri. Dhe besoj që unë do të vazhdoj të kërkoj mbështetjen e tij për programet tona në të ardhmen. Është punë e popullit shqiptar të zgjedhë qeveritë. Është detyra ime të punoj me këto qeveri për të realizuar misionet tona. Si shtatë keni bashkëpunuar edhe me kryeministra të tjerë, Fatos Nano, Ilir Meta, ne gazetarëve na pëlqen ky lloj krahasimi. Ju si do t'i krahasonet? Obviously they're very different human beings. Nuk mund të ishin më të ndryshëm nga njëri tjetri. Dhe në zyrën e nderuar kur kanë ardhur, kanë sjell personalitetet e tyre, kanë sjell qasjet e tyre për të drejtuar këtë vend. Unë, përshtypja ime është që ndërkohë që janë shumë ndryshëm, unë besoj që të gjithë kanë pasur një interes të përbashkët dhe ai ka qenë përmirësimi i jetës së popullit shqiptar. Ndërtimi i vendit tyre për ta bërë më të mirë. Pa diskutim që janë përballur me sfida të ndryshme në kohë të ndryshme. Dhe të gjithë më kanë pritur mirë. Kanë pritur bordin tonë krah hapur, kanë pritur fondin krah hapur në të gjithë investimet që ka bërë. Dhe qoftë qëndrimi tyre kundrejt nesh, apo ndaj meje personalisht, por edhe mbështetja e tyre për ato çka ne kemi bërë dhe duam të bëjmë këtu, ka qenë e pakushtëzuar.
Pra, okay, në gazetari ju kufizoni të ndryshimet dhe ky kryeministër me që doni një koment është shumë ndryshe nga të tjerët, por më besoni që për atë çka kërkon të bëj, qoftë në marrëdhënie me programet tona, ka më shumë përbashkëta se sa të veçanta. Ja shumë ndryshe nga të tjerët, do të thotë. Every prime minister, I think, has their own personality that they bring to this. Çdo kryeministër ka personalitetin e vet kur vjen në këtë zyrë. Të jesh kryeministër nuk është detyrë e lehtë në çdo vend. Dhe të jesh kryeministër këtu nuk është e lehtë. Pra ai sjell me vete personalitetin e vet. Përballet me vizionin që ai mendon është i duhur i për vendin. Ulet në zyrë dhe papritur, domethënë gjejnë në atë tavolinë të gjitha problemet me të cilat nuk ka asnjë shans tjetër përveç se të përballet. Ka një thënie në anglisht, pra ka një shprehje në anglisht, njerëzit bëjnë fushat në poezi dhe qeverisin në prozë. Pra poezia e politikanëve tuaj, besoj ma pranoni këtë, është shumë ndryshe nga proza e tyre. Sepse e përditshmja e qeverisjes së vendit tuaj është shumë sfiduese, është detyrë e vështirë. Ju ka pëlqyer më shumë poezia apo proza e Tiranës? You see, in my job, I have to deal more with prose than time poetry. Nga natyra, unë jam më sanguin ndaj prozës se ndaj poezisë. Politicians have the luxury of poetry. Unë nuk e kam luksin e poezisë, mos më lejoj ai gabim. Kështu që më duhet proza. Ndaj dhe kam vendosur të rinë jo në politik, por në biznes, ndoshta. E qartë. Megjithatë, kryetari aktual i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, mund të themi që është në fazën e poezisë, nëse do të rilidhesha me metaforën që juve përdoret. Keni një opinion për te? Keni takuar? Keni filluar bashkëpunimin? Yeah, absolutely. So, Mayor Basha is Zoti Basha, kryetari Basha është një mik tjetër i vjetër, mbështetës i gjithë projekteve tona në fond dhe në fondacion. Kemi punuar me të kur ka qenë ministër i jashtëm, kur ka qenë ministër i brendshëm. Dhe tani që është kryetari i bashkisë, jemi duke punuar me një ose dy projekte. Bile do të njoftojmë krijimin e një projekti i cili në bashkëpunim me 2-3 institucione përfshirë Bashkinë e Tiranës do të bëjë. Pra ka një rol që fondi dhe fondacioni e luan edhe këtu në Tiranë, duke që është kryeqyteti i Shqipërisë, dhe për këtë arsye marrëdhënia me Bashkinë është e rëndësishme. Kryetari Basha ka qenë një mik i ynë gjatë kohës tij si kryetar bashkia. Dhe ne kemi nevojë të punojmë bashkë, kemi nevojë të vazhdojmë të punojmë bashkë. Ju falenderoj për shpjegimet deri tanishme, do të ndalemi disa minuta për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi të flasim për fondin, fondacionin, lobimin tuaj për Shqipërinë, qeverinë shqiptare pranë qeverisë amerikane në pjesën e dytë të emisionit. Publicitet. Rikthehemi në studion e Hapur në këtë intervistë me Michael Granoff, kryetar i bordit të fondit shqiptar amerikan. Rikthehemi të flasim për fondin dhe fondacionin. Folëm visi për investimet më të rëndësishme, ato që konsideroni juve si më të rëndësishme, do doja të tia cila është ardhmja e fondit në Shqipëri për të folur më pas edhe për fondacionin. So the fund had an investment life of 15 years. Fondi kishte një jetë investuese 15 vjeçare, pra kemi mbaruar pjesën aktive të biznesit dhe tani kemi një portofol biznesesh që ne na duhet t'i menaxhojmë derisa të dalim prej tyre. Pra ne nuk bëjmë dot investime të reja, por do të vazhdojmë të menaxhojmë portofolin e investimeve që kemi sot. Dhe këto investime përfshin Sigalin, aeroportin, Tegun, një park logjistik që quhet Tirana Logistics Park. Pra kemi një portofol të madh, të cilin duhet ta menaxhojmë me sukses derisa të dalim prej tyre.
Keni një deadline, keni një kohë, kur mendoni se do dilni prej tyre, keni vënë një target kohor vetes? No, we're not pressured to exit in any time frame. Ultimately, we do need to exit. We're not invested in these companies forever. Nuk do rim të rjetën. Ajo çka kemi për detyrë është që të rrisim këto projekte, të maksimizojmë investimin ton dhe kur t'i vi koha do t'i shesim interesat tona, sepse ato para, dhe kjo është pjesa më serioze, është që do të qëndrojnë në Shqipëri dhe do të kalojnë tek fondacioni, pra nuk do kthehen në Shtetet e Bashkuara. Flasim për fondacionin, atëherë i cili nuk do ketë kufi kohor, apo jo do të jetë i përhershëm, mos gaboj. So the foundation is intended to operate in Albania. Fondacioni do të operojë në Shqipëri për një periudhë të gjatë kohe, shumë të gjatë kohe. Unë shpresoj që do të kontribuoj shumë në zhvillimin e Shqipërisë, qoftë edhe kur unë edhe ti nuk do jemi më këtu ku jemi. Flasim për projektet e fondacionit. Ku jeni përqendruar aktualisht? So the foundation focuses in a number of areas. Fokusi i fondacionit është në disa fusha. Promotion of private sector development in është nxitja e zhvillimit të sektorit privat, është mbrojtja dhe zhvillimi i trashëgimisë tuaj kulturore, është arsimi, zhvillimi i cilësive të udhëheqjes të të rinjve tuaj, pra kemi një portofol të gjerë dhe në të gjitha këto kemi filluar përpjekjet tona. Mësojmë shumë ndërkohë që i zhvillojmë ato, me idenë që na duhet të sigurohemi që përpjekjet tona krijojnë progres të qëndrueshëm. Pra ne nuk jemi fondacion i cili japim lek lirë dhe ajo harxhohet dhe mbaron këtu. Fondacioni do të jetë, është sot dhe do të jetë institucioni më i madh financiar jo fitimprurës në Shqipëri. Ne kemi përgjegjësi të madhe që kjo para që harxojmë, projektet që zhvillojmë, të krijojnë një rezultat të qëndrueshëm. Pra, ndryshe nga shumë fondacione tjera që ju keni këtu në Shqipëri, nuk është institucion i cili thjesht do japi lek, pra njerëzit aplikojnë dhe ne japim lek në bazë atyre që aprovojmë. Rekordi historik i fondacioneve që bëjnë këtë nuk është shumë i mirë, duhet ta them këtë. Ne jemi një fondacion operues, ne i menaxhojmë vetë projektet që zhvillojmë, sepse ne kemi një standard shumë të lartë për këto projekte. Dhe për këtë arsye duam të sigurohemi që rezultati është i qëndrueshëm për Shqipërinë në vitet që vijnë. Në mënyrë që herën tjetër, kur të flasim herën tjetër, 5 vjet në sot, dhe nëse do ta shifnit listën e projekteve tona, ne duhet jemi në gjendje të themi që këto projekte janë arritur dhe kanë kontribuar për Shqipërinë në një mënyrë që ne kemi mundësi ta masim. Në qoftë se ne nuk e bëjmë dot këtë bisedë 5 vjet më vonë, do të thotë që ne s'kemi bërë detyrën tonë. A mund të themi diçka në këtë moment për projektet e fondacionit? Kanë filluar, janë ende në proces? Çfarë po ndodh? Për gjithë interesuarit, sepse ka njerëz me projekte në dorë që ndoshta janë të interesuar. So I'll give you a couple of examples. Një nga projektet që kemi harxuar shumë kohë është ajo çka ne i quajmë përmirësimi i qyteteve. Janë ato pedonalet në Shkodër, në Korçë dhe ajo që po mbarojmë në Berat. Ajo çka kemi provuar të bëjmë aty është që të shikojmë kush janë nevojat e këtyre qyteteve në qendër të tyre, të krijojmë qendra të lira nga trafiku, të nxisim këmbësorët, të krijojmë shoqata për bizneset e vogla dhe të ndihmojmë në partneritet me bashkitë përkatëse për të zhvilluar këto zona në një fazë të re. Siç e dini, kemi mbaruar Shkodrën, kemi mbaruar Korçën, në Berat po del një gjë mrekullueshme, gati po mbaron. Dhe qytetarët më mirë se kushdo atje shikojnë ndryshimin që po ndodh në të mirë të tyre. Një shembull. Shembulli i dytë është sapo erdha nga një aktivitet me Ministrin e Arsimit, ku ne nderuam vullnetarët që ne kanë ndihmuar në një projekt që quhet Arritje Rinore. Ajo ne përdorim
përdorin vullnetarë këtu në Shqipëri për të mësuar konceptet bazë të biznesit tek studentët. Më besoni një gjë, nëse Shqipëria do të konkurrojë në botë, nuk jemi unë dhe ti që do ta bëjmë të mundur. E ardhmja e Shqipërisë janë fëmijët, janë studentët, dhe ata duhet të kenë njohuritë e nevojshme në mënyrë që t'ia dalin në një botë që është gjithmonë më e ndërlidhur me njëra tjetër. Ata duhet të kenë veglat e duhura, mjetet e duhura, dhe ky program që ne po zhvillojmë është pikërisht për ta futur këtë njohuri në shkollat shqiptare. Dhe një nga gjërat që unë diskutova me ministrin e arsimit sot ishte që ne ta fusim këtë program jo vetëm në shkollën e mesme, por ta fillojmë ndoshta që nga klasa shkolla fillore, që nga klasat e para, me qëllim që njerëzit, fëmijët, të kenë mundësi ta marrë. Nuk ka ndodhur më përpara dhe ne mund të kontribuojmë, ne mund të sillim ndryshim aty. Shumë interesante, por kulturë, infrastrukturë, arsim, nuk dëgjova në asnjë nga projektet tuaja fiten për median. Pse nkuroni të hyni në një farë mënyrë edhe në projekte që ka të bëjnë me median? Ju keni synime të mira dhe media është nga shtyllat kryesore për të përmirësuar demokracinë në një vend apo jo? So, the media in general, you're right, a free press is a Media, keni shumë të drejtë, është një nga pjesët më të rëndësishme të një demokracie dhe këtë kemi mësuar në vendin tonë, pikë së pari. Shqipëria, nga çka lexoj të paktën çdo ditë në New York, ka një shtyp të lirë, pra nuk keni mungesë opinionesh ju këtu. Shumica e medias mbështetet nga sektori privat, që besoj është mënyra e dur dhe vendet e zhvilluara si jemi të tilla kanë. So I think it's an area that doesn't necessarily require Pra nuk jam I sigurt nëse media do kishte nevojë për investimet tona, por besoj keni të drejtë kërkon pjesëmarrjen tonë. Kështu një nga detyrat tona është që shqiptarët ta kuptojnë mirë se çka bëjmë ne. Të kuptojnë mirë se si ne kontribuojmë në një bisedë qoftë edhe politike, bazuar në fakte, që adreson interesat e qytetarëve. Një nga gjërat që unë përpiqem të bëj është që të flas me njerëz si puna jote, për atë çka ne bëjmë në Shqipëri, në mënyrë që njerëzit të dinë gjithmonë më shumë për atë çka ne bëjmë për përpjekjet tona. Dhe unë këtë nuk e bëj dot pa media, nuk e bëj dot pa ju, pra për të qenë ndershëm, është një lloj partneriteti. Dhe nëse flasim për partneritetin midis nesh dhe qeverisë, nesh dhe institucioneve tjera, një nga partneritetet e rëndësishme që unë duhet të ndërtoj është ky partneritet që ne kërkojmë të ndërtojmë midis medias në Shqipëri dhe aktiviteteve të fondacionit. Kështu që në një farë mënyrë ne kemi krijuar një partneritet së bashku. Jemi partnerë atëherë, le ta quajmë kështu. Doja të dija diçka më shumë rreth aktivitetit tuaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Granoff, në këto momente. Drejton një kompani, një kapital prej $7 bilion, shumë para. Actually, we just finished raising our next fund, so it's now up to $8.5 billion. Sa po mbaruam fondin e ri dhe ka përcyer $8.5 milionë. Kemi zyra në New York, në Londër, në Hong Kong dhe në Sydney. Është punë shumë e vështirë, sepse dikush gjithmonë është zgjuar dhe është duke bërë diçka. Nuk është e lehtë si punë, por ka qenë një përpjekje serioze e jona. Unë shikoj një ngjashmëri me atë çka unë bëj në Shqipëri. Këtë vit kompania ime, Pomona, bën 20 vjet. Dhe vitin tjetër në Shqipëri ne do të festojmë 20 vjetorin e fondit në Shqipëri. Pra në një farë mënyre jeta ime e kompanisë Pomona Capital përputhet me jetën e fondit. Çfarë do të thotë kesh aq shumë para? In some ways it's not so different from being responsible. Nuk është në një farë mënyre kaq e ndryshme sikur ti je përgjegjës për ato çka bën në Shqipëri. Është përgjegjësi e madhe. Ka njerëz që janë shumë të varur prej teje. Në rastin e kompanisë që unë drejtoj, investitorët tanë janë nga fondet më të mëdha në botë, janë kompani sigurimi nga më të mëdha në botë, janë nga familjet më të pasura në botë, nga mbi 17 vende, dhe ata mbështeten shumë te ne që të marrin një kthim të mirë të kapitalit tyre.
Dhe analiza e kthimit të investimit nuk është gjë e lehtë, është gjithmonë një sfidë. Dhe përgjegjësia ime këtu, unë e shikoj të ngjashme. Ne menaxhojmë shumë para në këtë vend dhe jemi munduar të jemi shumë të përgjegjshëm, sepse shumë njerëz mbështeten te ne, shumë njerëz na shohin, na vëzhgojnë dhe unë besoj që duhet vazhdojnë të na vëzhgojnë, sepse kemi një përgjegjësi këtu në këtë vend. Përveç të potencialit fort ekonomik, se fuqiet madhe ekonomike, ju keni edhe një potencial tjetër që është ai lobimit, jeni shumë pranë qeverisë amerikane, mos zgaboj edhe stafit zotit Obama, keni lobuar për qeveritë shqiptare në Washington? Dhe e bëni aktualisht? Keni të drejtë, kam pasur fatin dhe nderin që të njoh një numër presidentësh në Shtetet e Bashkuara. Në këtë detyrë që jam emëruar nga presidenti Clinton në 95-ën. Dhe kam punuar shumë me të. Dhe jam përpjekur që ta ndihmoj, ta këshilloj zotin Obama të njëjtin kapacitet. Diçka mbi presidentët e Shteteve të Bashkuara nuk është se ka njerëz që hyjnë zyrat e tyre që në këmbim nuk duan diçka, që duan ndihmë për kompanitë apo duan ndihmë për diçka. Pra, ka një problem me presidentët që njerëzit të cilët janë direkt me ta dhe të ndershëm nuk janë aq të shumë të numër, sepse kanë interesa. Unë në thonjë se kam një luks të tillë dhe unë e kam përdorur për t'i këshilluar dhe për t'i ndihmuar sa herë që më është dhënë mundësia. Por gjithashtu kam bërë kujdes t'i informoj gjithmonë për atë çka ne bëjmë në Shqipëri, për atë çka ndodh në Shqipëri nga pikpamja politike dhe sidomos për zhvillimet ekonomike. Miqësia midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë është shumë e veçantë, është shumë interesante. Është aq e ngushtë dhe vjen i re, nuk kemi kufi gjeografik së bashku, nuk kemi gjuhë të ngjashme, nuk kemi kufi të ngjashme, nuk kemi tregti për hir të vërtetës me njëri tjetrin. Pra nëse shikoni ato që janë të dukshme, pyetja do të ishte që pse duhet të ekzistojë kjo miqësi midis këtyre dy vendeve. Po ja që kjo miqësi ekziston, sepse ka shumë të padukshme, të cilat janë të shprehura në vlera. Dhe unë besoj është një afërsi e jashtëzakonshme që ju keni për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë besoj që nga ana tjetër e oqeanit ka një vlerësim të madh të Shtetet e Bashkuara për ju, për atë çka bën ju këtu. Krahasoni për masën e dy vendeve dhe gjithë ai disproporcion i madhësisë së Amerikës krahasuar me Shqipërinë e vogël shuhet me këtë ndjenjë miqësie. Unë thjesht kam ndihmuar ta forcoj këtë ur komunikimi nga këtu në kanalet e komplikuara të qeverisë amerikane. Unë besoj se kam bërë gjën e duhur dhe është gjë e mirë për ta bërë këtë. Pra gjithë presidentët dhe kryeministrat, nëse arrita ta kuptoj mirë, në një farë mënyrë ju kanë kërkuar të loboni dhe të ndihmoni në Washington, dhe ju e keni bërë. Well, certainly if prime ministers ask for my help, and I think that it makes sense, I would try to. Nëse kërkesa më ka ardhur, unë do përpiqem me gjithë shpirt që të ofroj ndihmë. I've talked to people in the US government about what's Por unë kam folur me njerëz të qeverisë amerikane, jo se dikush ma ka kërkuar që këtu, por mbi të gjitha nuk harroj interesin ton për fondin dhe për fondacionin dhe nuk harroj nevojën ton për të pasur një marrëdhënie shumë të fortë mes dy vendeve. Kështu që duhet të jem shumë i ndershëm me ju. Është një bisedë e cila ndodh jo se dikush ma kërkon, por sepse unë besoj që është e rëndësishme që të bëhet. Dakord, flasim tani për Shqipërinë, nga studiot e CNN-it në studiot e televizioneve shqiptare. Do doja të dija, a keni patur mundësinë ta vizitoni Shqipërinë, domethënë Shqipërinë turistike, historike, dhe çfarë mbresash keni? Well, Albania, has a very deep, Shqipëria incredible history. Ka një histori të thellë, të pabesueshme. Largely unknown beyond the borders. Dhe nuk njihet shumë jashtë saj.
jashtë kufive. Dhe një nga sfidat që ne kemi ndërmarrë, por edhe për vendin në përgjithësi, është që të zbulojmë këtë thesar të kulturës tuaj historike dhe le ta ndajmë me një pjesë gjithmonë më të madhe të botës. Si shembull më të mirë po ju sjell Butrintin, parkun arkeologjik, pa diskutim që ju keni qenë atje. Ai vend është i jashtëzakonshëm. Historia aty përputhet dhe paloset ndër njëra tjetrën ndër shekuj. Dhe një nga projektet e para që ne aprovuam ishte që të punonim për të garantuar zhvillimin e qëndrueshëm të Butrintit. Dhe aktivitetet tona kanë filluar sepse një nga jo shqiptarët e parë ka qenë Lordi Rothschild, i cili para 2 javësh ishte këtu dhe mori një medalje nga presidenti juaj. Unë dhe ai jemi miq mbi 20 vjeçar. Dhe kur kemi folur për herë të parë, nuk kemi folur për qeverit apo për politikën, por kemi folur për Shqipërinë, besojeni apo jo. Dhe ai ka qenë një nga njerëzit i cili e ka mbështetur shumë atë, dhe unë besoj këtë shembull kemi ndjekur dhe ne duhet ta zgjerojmë dhe zhvillojmë në mënyrë që njerëzit të krijojnë një sens të historisë pasur që ju keni këtu. Dhe e keni të fshehur dhe ende është e fshehur. Mendoni që turizmi duhet përzgjedhur nga qeveria shqiptare si një nga motorët ekonomik të vendit? Sure, absolutely. I mean, look. Pa diskutim që besoj. Albania has 200 miles of coastline on the Adriatic. Ju keni 200 milje There isn't a lot better areas. Bregdet dhe nuk besoj se shumë e kanë këtë luks. Albania has a lot of natural resources. Keni burime natyrore të jashtëzakonshme, ju sjell monedhë të huaja, ju sjell investime të huaja. Unë besoj që njerëzit duhet përqendrohen dhe duhet ta kthejnë në prioritet dhe njerëzit e biznesit duhet ta shohin më shumë turizmin. Ajo çka unë ndjej është që është sapo ka filluar, nuk është se e keni konsoliduar si fush. E qartë. Herën tjetër që do të vini në Shqipëri, do të jetë një vizitë turistike apo një vizitë pune? Unfortunately, my visits don't end up being as touristic as I would like. Nuk përfundojnë kurrë aq turiste sa shumë do doja. So I try to fit it in when I can. Kështu që mundohem të bëj diçka kur mundem. Edhe unë uroj të bëni sa më shumë turizëm në Shqipëri, të keni mundësi të gjeni kohën ta bëni këtë. Faleminderit që ishit sonte me mua në studion e Hapur, zoti Granoff, dhe shpresoj t'ju kem sërish. Thank you so much. Faleminderit. Thank you for having me. Faleminderit që isha këtu me ju sot. Faleminderit ju që na ndoqët nderuar teleshikues, takimi i ardhshëm me studion e Hapur është të martën që vjen. Natën e mirë.